Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Reperja e njohur Loredana është kthyer në një prej emrave më të njohur në tregun e muzikës. Krahas trojave shqiptare, fama e saj ka depërtuar edhe në tregun ndërkombëtar dhe kjo po dëshmohet çdo ditë dhe më shumë. Një sukses të radhës, reperja shqiptare gjermane e ka arritur dhe së fundmi duke u shfaqur në billboardin gjigant të Times Square në New York. Fotografia e saj në sheshin e qytetit amerikan u publikua nga Spotify, ndërsa u ripostua edhe nga vetë reperja në llogarinë e saj në Instagram. Ndërkohë, theksojmë që reperja që jeton dhe vepron në Zvicër gjatë kësaj periudhe ka qenë angazhuar me mbrëmje muzikore në Kosovë. Projekti i saj fundit është bashkëpunimi me reperin shqiptar Noizi, I titulluar Heart Attack, që është kthyer në një hit veror. Ndryshe, përveç angazhimeve personale, reperja është dhënë në përkushtuar e një vajze që ajo ndan me reperin muzik.